Përshëndetje, përshëndetje dhe mirëserdhë të gjithë. Sot është e shtunë dhe ne, si gjithmonë, zgjedhim një temë të bukur e cila sjell emocione, kujtime, nostalgji, histori personale nga të ftuarit tan panelistët. Edhe për sot kemi zgjedhur një temë të veçantë, e cila në fakt i referohet një date që e kaluam këtë javë, ka qenë data 20 mars, pikërisht dita ndërkombëtare e lumturisë. Dhe edhe pse duket shumë e përgjithshme si fjalë, si term, lumturia mbetet pa diskutim një nga qëllimet kryesore të gjithë secilit prej nesh. Sigurisht më pas në varësi të individit ndryshon mënyra se si zgjedhim për të arritur lumturinë, atë që përkufizojmë lumturinë secili prej nesh, kështu që secili prej nesh njëkohësisht ka për të thënë këndvështrimin e vet në lidhje me këtë temë dhe me këtë çështje. Por pa diskutim, ne sot do të ndalojmë tek jo tek nocioni përgjithshëm i lumturisë, sa tek histori personale dhe tek një moment, një nga momentet më të lumtura që kemi kaluar në jetë, sigurisht secili i ftuar që do të vi pas pak do të ndajë me ne një nga çastet e tij më të preferuara. Ruar le temi, sepse pa diskutim, njeriu përjeton plot momente dhe emocione të tilla, të cilat herë zgjasin shumë, herë zgjasin pak, por të lën emocione dhe gjurmë në shpirtin tonë të padiskutueshme. Cilat do të jenë historitë e tyre të përzgjedhura për sot, si momentet më të lumtura të jetës së tyre, ne do t'i zbulojmë pas pak, sapo të mbrinë në studio. Kështu që me shumë duar tregitje le të presim panelistët tanë të ftuar për sot e para që vjen, ajo është botuese, shtëpisë botuese Media Print, Elda Vela, e presim. Mirë se erdhe dashur. Falenderoj që jeni këtu. Me dhe më pëlqen luku yt sot shumë veçanë. Falenderoj si gjithmonë të vite këtu. Falenderoj të ftoj të ulesh. Presim një tjetër të ftuar. Ajo është moderatore e shojmë në ABC News, Fabiola Hoxha. E presim. Fabiola, mirë se erdhe dashur. Edhe ti bukur, shumë bukur me kostumin tonë. Faleminderit. Duke shumë bukur. Të ftoj të ulesh. Faleminderit. Të ftoj të ulesh, jam shumë kurioz sigurisht për të gjithë ftuarit tan për të mësuar pas pak rrëfimet e tyre. Presim një tjetër të ftuar, ai është regjisor, aktor, pedagog në Universitetin e Arteve, Mehmet Xhelili. E presim. Mirë se erdhe. Falenderoj. Do kemi shkoputur nga ajo vala e madhe e punës kohët e fundit, që me siguri ka ofruar sërish momente të lumtura apo jo? Patjetër, patjetër. Ka dhuruar puna është një nga mënyrat ëh se si mund bëhemi të lumtur. Është krahasi gjithmonë të jesh. Të falenderoj shumë, të falenderoj shumë, të ftoj të ulesh. Presim një tjetër të ftuar. Ajo është speaker e lajmeve në RTSH, është Ardita Mullaj. E presim. Ardita, mirë se erdhe dashur. Ti me stilin tënd të pangatrushëm, ma gjithmonë një stil i veçantë, ke rënë gjithmonë në sy. Të falenderoj dashur. Jo, jo, unë jo jeti. Dua të jem unë. Dhe duke shumë bukur, falenderoj që je këtu e dashur. Vazhdojmë dhe presim të ftuarin tjetër që vjen në studion tonë, ai është biolog në profesion, është specialist i shëndetit publik, por edhe si influencer e kemi parë shpesh herë. Genard Hajdini, e presim. Dina, si e, mirë, shkemi, si e. Sot është ajo dita me gjonat mira, me gjonat bukra. Pavafare, pavafare, ashtë është, pisat, pisat. Të ftoj të ullë. Falenderi. Bëjmë të kasë, se ne dim që të shtunave, gjithmoni gostisim miqtan me gjërat mira, gjërat bukra, pjesë të tretë. Pa tjetër, edhe më përshtatet shumë, më përshtatet shumë, po. Pra ndaj, dia që të ta shioj e ti edhe ne gjithë bashkë. E shioj shumë, ja zakonisht. Edhe ne gjithë bashkë. Ftesë nga ty pa tjetër. Po tani, ftesë nga unë, po edhe ushqimin, tani si më ushqimi një nga gjërat që na bën të lumtur? Pa tjetër. Se po, bashkohemi në këtë pikë. Mirë, le ta nisim me materialet që kemi përgatitur fillimisht, është ky grupi intervistash që kemi marrë qytetarve në lidhje me momentet e tyre më të lumtura në jetë, si e mendojnë ata lumturinë. Le të dëgjojmë fillimisht përgjigjet e më pas kthehemi në studio. Cila është dita më e lumtur e jetës tuaj? Dita kur bëra gjyshe. Me një mbes të vogël. Ditëlindja. Dita më e lumtur e jetës time kanë qenë kur më erdhën në jetë dy fëmijët e mi. 28 vjet më parë dhe 25 vjet më parë. Ajo ka qenë dita më e bukur e jetës time. Dita më e lumtur? Tani të tëra dita të lumtura, po. Një që ti e ndan ndër të tjerat. Po, data e lindjes kur martova që bëra fëmijën e parë. Dita më e lumtur kur u bëra me mbes. Ajo ka qenë dita më e veçantë për mua. Me mbesin që kam krah. Po, me mbesin që kam krah sot. Përpara 10-12 vitesh. Ditën kur e martu. Dita më e lumtur e jetës time ka qenë dita kur kam sjell djalin në jetë. Jam bërë nën, pastaj kur jam bërë gjyshe. Me një për mbesa, aj. Dashmën. Dita ime më e lumtur ka qenë kur ka ardhur babi nga Gjermania, që e kam takuar për herë të parë. Në Shqipëri s'ka ditë lumtur, këtu ka ditë zeza. Dita më e lumtur ku bësh me fëmia si gjë tjetër.
Por zumë posti. Aje që më mashëm. Atër jemi këzu më tepër. Sot. Pse? Sepse ka marrë vizën për lëvizur jashtë. Që që pse mos tjetë? Kyse grupi intervistave dhe përgjigjeve, njëkohësisht për lumturia, sigurisht për secilin ka definicione të ndryshme, ka momente kulminante të ndryshme për gjatë gjithë jetës. Kështu që unë jam kurioze njëherë të di se le ta përkufizojmë pak, me aq sa do mundemi, secili prej nesh. Çfarë është lumturia për ju? Le ta nisim me Eldën. Po, për mua personalisht, lumturia është një tërësi ndjenjash dhe emocionesh, të cilat na krijojnë një gjendje gëzimi dhe mirëqeni në momente të caktuara, por gjithmonë në momente të caktuara të jetës. Për mua, lumturia është fluturake, luma ai që e kap në momentin kur vjen. Edhe që është i ndërgjegjshëm për atë çast që shijon, e jeton. E shijon, po. Fabiola, nuk mund ta thoja që është vetëm një moment lumturia, nuk është një destinacion apo diçka që të ndodhë një moment aty është pika kulminante. Kam përshtypjen se është një rrugtim shumë i gjatë. Dhe nuk varet nga goditjet momentale që të vinë nga jashtë, pra një event ose si kundër dëgjuam shumicën e intervistave e lidhin domosdoshmërisht vetëm me lindjen e fëmijëve, që nuk besoj se është një ndjenjë shumë e madhe dhe unë nuk mund të flas për këtë sepse kryesisht kurse burrat kishin dhe martesë. E pas kanë shijuar shumë martesën me sa duket. Kështu që kam përshtypjen është më tepër që lidhet me atë rrugtim tëndin, por më së shumti unë besoj se është gjendje shumë e brendshme, jo domosdoshmërisht me ndodhitë e jashtme. Kështu që është një rrugtim shumë i gjatë, nuk përkufizohet me një fjalë dhe nuk është për mua një moment specifik. Është një cikël i tërë. Pa diskutim dhe momente të tilla në jetë ka plotë që ti mund të përjetosh momente kulminante lumturie, por s'do quaj lumturi themun po tishte non stop gjithkohë, kështu që për këtë arsye dhe zgjat pak. Është diçka që ushqehet gradualisht, sepse ndryshe nuk do kishte këtë vlerë që ka nëse do tishte me sasi të madhe. Duhet të përpiqemi për ato çaste lumturie apo jo Mehmet? Me thënë të drejtën, unë hyn në kategorinë atyre njerëzve që jam pak skeptik ndaj lumturisë. Mua më tërheqin më shumë ata, si thua, ato lëvizje të mendimit dhe të shpirtit që kanë kuptuar që ekzistenca vetë është dëshpërim, fundi, si thosh, i njeriu është dëshpërimi. Megjithatë, mendoj që pavarësisht saj, fundi, jo, domethënë fundi për shembull është dëshpërim, e kupton, domethënë dhe shumë filozofë mendojnë që domethënë dimë ekzistenca vetë mbi sundohet nga ndjenja e dëshpërimit, se ka dhe ka një lindje, dhe ka një dyshim domethënë tek fundi, do të jetë shpëtim për ata që mendojnë ekzistencë. Ka një dyshim tek lumturia, domethënë ka një dyshim te lumturia. Domethënë nuk është se un pajtohem tërësisht me ata, un mendoj që në jetën e njeriu, pavarësisht se ata më tërheqin më shumë në mendimet e tyre, ka momente të një lumturie jashtëzakonisht të madhe, momente të cilat ndoshta njeriu nuk i, domethënë, nuk i ka përsaktuar, domethënë, si të tilla në jetën e tij, ato vijnë ti je për para tyre, e kupton, edhe pra është diçka që nuk është se kërkohet lumturia. Domethënë njeriu është në kërkim të diçka e tjetër dhe ajo vjen sepse është në natyrën e ekzistencës. Pra, është në kërkim të realizimit. Pra, në pak fjalë, një fjalë profesore për pak filozofike, për mua janë gjërat e vogla, detajet e vogla të përditshme, një përjetim, një dashuri, një moment. Nuk është patjetër filozofike për mua lumturia. Ato përjetimet e përditshme, momentet e bukura, të vogla, nuk është atë, nuk duhet ta krahasojmë atë lumturinë si një fenomen që do jetë një gjë e paprekshme. Për mua edhe një perëndim dielli më jep lumturi për shkak. Sigurisht, jo. Lumturia kush e shijon? Prandaj them, tha shumë bukur lumturia kush e nivelet të tilla emocione. Gjërat e vogla pa diskutim për të mbushur shpirt. Prandaj shumë e rëndësishme që edhe fëmijët e vegjël të mësojmë të vlerësojnë gjërat e vogla, sepse do të përjetojnë shumë çaste të bukura më pas gjatë jetës, ëh, nëse rriten me këtë lloj këndvështrimi ndaj gjërave. Për mua un prandaj nxorra dhe shprehen me gjëra të mira, me gjëra të bukura. Ëh. Duhet të jenë domethënë estetikisht të bukura. Po pati estetik të bukur, po pati cilësi, diçka që ka cilësi, një ushqim, një palë pushime me cilësi, do më thonë, gjithë gjë me cilësi. Edhe e bukur, qofte nga estetika, do më thonë, më ku shkova në Romë Umanita me ato statuja dhe ajit bukra, për shumë kërë vizitoja pjacat e dyshme, që ishin pjacat në Spanja, pjacat Venecia, të Fontana di Trevi, e të tjera e tjera, Umanita me skulpturat e bukra, me gjitha dhe gjithë, shatërvanat e mlaja, me ushqimin që ishte cilësor dhe i lirë.
i shpejt në shërbim, sepse donin që të ngrihej që të shërbenin tjetrit, po, donin të lirojë tavolinën. Po të paktën kishte ishte i mirë edhe çmimi ishte i mirë. Domethënë edhe kafe 99 cent ose 90 cent, një macchiato italiane mbas Victor Emanuelit për te Fontana di Trevi, te Limoni ku kishte parfumet e mira aty. Momente të vogla që ti momente të vogla po shijon, do ta shijosh jetën, po ato janë momente që duhet të përjetuar, domethënë do të përjetosh, do të përjetosh sepse i shef nga televizor po është ndryshe kur i përjeton vet, kur shkon i përjeton. Edhe vajte ime në Amerikë është shumë domethënë moment i lumtë që ta përmend më pas, më vonë. Po në fakt unë mendoj që nga ana filozofike lumturia është më tepër një shpresë plotësuar. Kur ke një besim të diçka, besimi dhe gënjeshtra kanë të njëjtin përkufizim. Janë të dyja të shpresojnë për t'u bërë, por besimi realizohet, shpresa e realizuar, nësa gënjeshtra nuk realizohet, dele gënjeshtër, është një premtim i thyer ose një premtim i pambajtur. Do të thonë të dyja kanë të njëjtin përkufizim, janë shpresë, shpresohet për t'u bërë, besohen për t'u bërë, nuk shihen, nuk preken, por njëra realizohet, bëhet realitet, tjetra nuk bëhet realitet. Dhe që tjetë shpresë realizuar... Për të mos e thonë është agënjeshtur, mund të ishtë të telemesaj zhgënjimi. Po, zhgënjim, po, ashtu është. Zhgënjim më tepër, po. Po që të realizohet kjo shpresë realizuar, do më në plotësuar, për shumë ndra për shkuar në Amerikë që të duhe basketbol, së mos më realizuar për shkuar në NBA, po të pak të më bëra shkollat, mëra diplomat. Po, se disa shkollat bëja në NBA, thashu do shkoj në NBA, unë shtatin se kisha, isha i shkurtër, po tribluja mirë, isha tribluës me të dy duart, gjuhe me të dy duart. Po, që ka qenë po, NBA, e ka kriterë gjatësin, besa. Po, kështë e kriterë kriter gjatësie, po, po, duhet të vazhdoja, po, kisha dhe një problem fizik që më dilte kavilje djatë, shpesh. Kisha problem fizik, edhe kjo ishe problemi që më ndaloj që të vazhdoja më tej, më tepër. Po nuk të kthe në zhgënjim kam përshtypjen. Po, jo, nuk kthe në zhgënjim sepse i realizova diplomat, realizova shumë gjëra. Në 8 vjet Amerikën e ka jetuar në Amerikane, pra ka qenë në Amerikë, un kam përjetuar. Se lidhet edhe pak me Amerikën, në fakt. Mund të them, mund të them në 8 vjet në Amerikë me shkollat që bëra, që un bëra 3 shkolla atje, bëra shkollën e mesme, shkollën e lartë, një master që e bëra 1 vjeçar dhe një master 2 vjeçar. 4. Po duara 3 diplomat paktën në atë kohë. Një diplomë mora më vonë me online ku erdha në Shqipëri, në Amerikën prap. Ka të diploma amerikane. Gjë që... Absolut. Pa. Shiko, unë besoj që jeta ajo në gjithë cilit në rrath të parë përveç të tjerave është lidhur me punën. Në? Puna është pjesë pa diskutushme e gjithë cilit. Unë personalisht mendoj dhe që provoj e shijoj lumturinë është ajo kur ti shet të realizuar pas një përpjekje të gjatë, një mundit gjatë për të bërë diçka, qoftë në punë ose diku tjetër, po do më thënë, aji shpërblimi që vjen, kur ti e shetë realizuar, gjitha të mundimin tënë, gjithë përpjekjen tënde, gjithë lodhjen e madhe, fizike, mendore, për të arritur deri aty, nuk ka lumturi më të madhe, themun, kur e shetë të realizuar atë dhe të shpërblyer sakrificën tënde, apo jo? Shpresa janë momente lumturie të jarë zakonshme. Lumturie, por unë mendoj gjithashtu, që është e rëndësishme dhe si ne orientojmë veten. Mm-hmm. Ka shumë njerëz që gjithmonë jetën e tyre gjejnë probleme, gjithmonë vetes së tyre i drejtojnë me fjalë shumë të rënda dhe detyrimisht fjala është energji. Ajo energji që ne përçojmë në trupin ton detyrimisht do të na bëjë të lumtur ose jo të lumtur. Mm-hmm. Unë mendoj që lumturia në vetvete është sekret brenda vetes tonë, si ne e trajtojmë atë. Nëse ne duam ta trajtojmë veten me dashuri, me respekt, me mirënjohje ndaj atyre që kemi, detyrimisht ne do gjejmë shumë shpejt lumturinë. Mm-hmm. Në qoftë se ne gjithmonë do të flasim vetes me fjalë të rënda, ne do përçojmë një energji negative të vetja dhe detyrimisht nuk do ta gjejmë asnjëherë lumturinë. Unë mendoj që të gjithë njerëzit janë të etur për të vrapuar dhe për ta kërkuar këtë lumturi. Në fakt nuk e them utopikisht, por unë e kam ndier dhe te jeta ime që unë e kam pasur lumturinë brenda vetes, por shumë shpesh nuk e kam kuptuar që e kam atë. Pikërisht, pra duhet ta kesh një brenda vetes lumturinë që ta gjesh jashtë. Po se patë brenda vetes asnjëherë nuk kënaqesh, asnjëherë nuk mjafton. Asnjëherë nuk arrin aty ku duhet. Fillon pra duke dashur vetveten. Asgjë s'ka vlerë në trotë. Nëse ti nuk e ke shpirtin plot, pra themi pak a shumë aty. Mirë, le të nisim pak me fotot që na kanë sjellë të ftuarit ta se janë shumë të bukura historitë personale dhe ato që na çojnë më njëherë drejtë në temë. Jam kurioze të nisim me fotografitë e Ildës ose fotografinë e veçantë që ti ke zgjedhur për sot për të ndarë me ne një nga momentet e tua të lumturisë. Në fakt shumë persona do thonë në këtë moment që edhe Ilda zgjodhi të njëjtën gjë. Të thoj momenti kur është bërë nën. Në fakt, jo është ndjenja më sublime dhe më e madhe që më ka përshkruar në atë moment, por këtë do ta lidhja dhe me një moment shumë të rëndësishëm, që në momenti që u linda, nëna ime, se nuk e kam objektin këtu tani, po është i lidhur me këtë moment, përveç tufës së lules, më solli një çantë 50 vjeçare, ajo në nëntor, si vjet bën 50 vjet, që babai im ja ka sjell nga Kina, në momenti kur është
ka ardhur nga studimet dhe ka kurorzuar dashurin. Dhe nëna ime këtë çantë kishte shumë të shenjë. E ruante, madje na thoshte shpesh me shaka që kur t'iki në botën tjetër dua të ma funsi brenda. Aq shumë sikosh që do e dore, kjo çantë kishte për të. Madje shumë nga farefisi që tani mund të shohin emisionin. E kam sjell do. E kam sjell do vi. Dhe shumë nga farefisi, nëse ta shohin çantën mund ta vërtetojnë që ajo çantë ka martuar shumë nuse. Dhe në momentin kur nëna ime më solli këtë çantë, atëre un kuptova që senti saj me vlerën më të madhe shpirtërore që mu dha mua si shenjë mirënjohje që e kisha bër gjyshje, më solli një lumturi të dyfisht. Ishte një moment shumë domethënës. Ndërkohë jemi duke parë këtu është një tjetër foto. Po, është një tjetër foto e vajzës time. Po, në pak më rritur, do thoja që jeta ime ka pasur shumë momente sublime, por un mendoj që të lindësh një fëmijë dhe unë e kam bërë dhe me lindje naturale, të sjellësh një fëmijë nga një vuajtje e madhe fizike, të bën që ti të përjetosh një lumturi shumë të madhe. Unë mendoj që lumturitë e mëdha janë të lidhura me vuajtje fizike të mëdha. Janë shpërblime në një mënyrë, ëh? Janë shpërblime, janë ndoshta sa më shumë të vuash, aq më shumë e shijon lumturinë. Aq më shumë e shijon lumturinë. Sa më shumë të mundohesh, se jo të vuajtje, po mund të jetë mundim, ëh, lodhje. Dhe kur shikon atë moment të një mundimi aq të gjatë, që ti merr një rezultat kaq pozitiv, siç është jeta e jetës tante, nuk besoj që ka moment më sublim dhe më të lumtur të jetës së një gruaje. Absolutisht. Fabiola, të shohim fotot. Vazhdojmë fotot të bukura që vinë të Eldës. Në fakt mund t'i sjellim sërish kur Elda të rrëfej, po jam kurioze për Fabiolën. Okay. Besoj e mban më ndrudina këta. Sigurisht kjo mund ishte ndryshe. Ka ndodhur pikërisht në këtë studio 4 vite më parë kur kam marrë propozimin nga i fejuari i Ndriti. Dhe është ka ndodhur gjithçka live, ka qenë totalisht surprizë. Ka vërtet të bukur. Ka qenë totalisht surprizë për Fabiolën. Ka qenë një bashkëpunim midis rodinës gocave stafit, edhe unë nuk kisha ndjenjë fare, edhe pse disa edhe mund të ndyshojnë atë kohë që unë kam qenë ndjenjë, po nuk kam qenë vërtet. Dhe këtu bëhet edhe më e bukur për duke njohur edhe natyrën e partnerit që nuk është fort i ekspozuar për ta shprehur në publik. Duket që është një guxim nga ana e tij që ndërmori një veprim të tillë, kjo është edhe video. Kështu që padyshim që ky mbetet ta bukur. Wow, vërtet emocioni i bukur. Ky po që ka sa ka kaluar kur 4 vite. 4 vite, u bë 4 vite, 4 vite. Ja. Wow. Tek ty Rudina, është kjo. Ja këtu ka ndodhur. Urime, urime, urime ti. Do t'i themi diçka, do t'i themi diçka. Ishte kjo është e tmerrshme. O Zot. Emocione pa fund, emocione pa fund. Për shumë. Emocion vërtet. Shiko, ka qenë vërtet emocion, edhe ne kam qartë. Ti nuk di asgjë. Ka qartë, pra, ka qartë. Rudina e ke bërë ti supozon. Ne kemi qenë të ftuar, ne kemi qenë të ftuar si çift për të folur për historinë tonë. Po, si çift të i dashuruar. Propozimi ishte një lidhje publike, le të themi që e kishin, pra e kishin të deklaruar një herë, por ende s'kishin marr hapa serioz. Për jetimin e bukur. Pra, je në një farë mënyrë je kurorzuar. Kurorzuar tek Rudina. Në këtë studio. Propozuar, propozuar, propozuar se ne nuk e kemi bërë akoma das, në fakt ose se jetojmë bashkë gjithë me radhë, po në momentin që Claudia gazetaria po më thoshte për temën, thashë unë temën e kam studuar. Ky ka qenë ndër momentet më të veçanta, që sigurisht të mbetet në mendje, të mbetet në kujtesë, po dhe jep emocione shumë të forta, dhe kanë qenë sa herë që i shoh videon, shoh fotografitë, e ripërjetoj atë emocion, e ripërjetoj vërtet, sepse është diçka shumë e bukur. Po sigurisht që nuk mund të them që është kjo është kulmi më i madh, sepse ne diskutojmë pak më parë që lumturia është një koncept më i gjerë, por që padyshim që më ka dhuruar emocione shumë të forta ky moment dhe që edhe sa miqi ti e ke të gjitha kështu se jo të gjithë kanë të xhiruar me shtat kamera. Të xhiruar me shtat kamera, me telefon, po jo. Me gjithçka, domethënë vërtet një kujtim, një album shumë i bukur gjatë momentit. Një kujtim shumë i bukur, vërtet, e bukur. Ti pas ke top apo top? Me Xhelili. Me Xhelili. Cila është fotoja që ke sjellë? Ja, e sjellim më një herë, regjia e bën gati. Është një foto që s'ka dalë mirë aty, po vlera e saj pavarësisht estetikës së saj, është e jashtëzakonshme sepse është momenti që sapo ka lindur vajza. Do më thënë, është fotografia e parë dhe ajo të kalbumi se unë kam sjell dhe një album i vitit të sajtë parë. Wow, shumë e bukur kjo moment. Ajo dhe aq i bukur estetikisht, po të mërësisht i fuqishëm emocionalisht. Momenti vetësh
Ka qenë shumë herë më i fuqishëm se sa fotoja. Sa fotoja. Ajo është memorizuar. Pra, unë sepse është koincidencë, Jube po flisin nga roli një nëne. Dhe unë po flas nga perspektiva e një babai. Dhe unë mendoj që domun nuk ka emocion më të fuqishëm që i parafrohet lumturisë. Unë kur e provo, kur e provo. Prap insistoi. Kurse ke provuar, nuk ke në gjendje ta. Prap insistoi. Ka momente të tjera, ka mënyra të tjera për të arritur kulme lumturie. Në rast se ka është momenti i lindjes së një fëmije. Domun i lindjes i i një jete që ri për të rijet, i një si vazhdimi dimensioni të ri që ti si prind, si baba merr me ardhjen e fëmijës, me duke sikur ti tash i ke më shumë se sa një jetë kur ka ardhur fëmija. Pra emocioni i ardhjes së fëmijës. Kjo është një moment kur le të themi deri ku komik me vajzën. U kam një filxhan të madh, ajo ka një filxhan të vogël, dhe jemi duke pirë, nuk e di, unë po pia kafe, nuk e di, ajo se qa po pinte, kishtë di lëngë frutash aty. Është po shëqëroni njëri tjetrin, po shëqëroni njëri tjetrin, duke për mua bet, duke pirë ditë shka. Unë bërëm i thash vajzë më zhjithë ti sa foto, do më thënë nga... Vajzë tani, qëfar moshe ka? Ashtë i është 24 vjeqë, vajzë është studente. E dhe ajo preferoj këto foto, i pëlqen edhe prandaj... Po jo foton e maternitetit, do më thënë ajo është... Në shkaka juaj. Le themi është fotoja ime, në një loj mërë, zgjedhja ime. Thash, parësi se ajo nuk ishte shumë... është një foto që e kam bërë, unë i kam pas mi kesha ato doktoreshat që asistuan në lindjen e vajzës. Dhe ato e kanë bërë foto, nuk është artistike. Dhe nuk ka pasur shumë mundësi. Nuk ishte mundësi të bëje fotografi sa herdoje, si që kemi sot. Sot praktikisht është e fiksuar çdo gjë, çdo moment i yni është e fiksuar në telefon. Po duha të vini që ndosha për të definuar dhe më mirë atë identime që unë kisha për lumturinë. Më kujtohet ato ditët e para, kur ka lindur vajza, kam takuar poetin Petrit Ruka, edhe i thash, do më thënë një andjem këshu, sepse më ka lindur vajza, thash, nuk e shpjegoj dot emocionin, do më thënë përmasën e jashtëzakonshme të emocionit. Dhe a im ka thënë një shumë të mëshur poetike. Nuk ka gjë më të afërt tek lindja, se sa vdekja, tha. Do më thënë, lindja dhe vdekja janë jashtëzakonisht shumë më afër njëra tjetërës. Në momentin kur lindë fëmija, e kupton, do më thënë, frika madhe se si do vi fëmija në jetë. E kupton, dhe gëzimi jashtëzakonisht i madh i saj, e kupton, ndosha unë tash i po mundohem me që jam në këtë emision të bëj një definim, do më thënë, se çfarë është lumturia. Do më thënë, është diçka që, ndosha, do më thënë, nuk jam dakord me këto momente. Absolutisht, unë... Nështë nga tërë me kënajësit e përditshme. Po, më pëlqen, profesor, thelësia, se kjo është shumë e thelë, se ti e përbal edhe me vdekin, me fjalë kontrapunti, i fort, i lumë... Emocioni, kur halinë në vajzat, ka që një jashtëzakonshëm, nuk më zinë dhe gjumi, kësha stres. Anë emocion është shumë të fort, aksor. Po, sa në nga të regojnë ku histori që do zgjësha natën e shikoja se kisha frikë, mos po merë ti, paralisht, me ndonë frikën të në më të madhe, pra. Frika që është, pa, ashtë duke jetuar, apo ja. Pra, është lumturia, profesor, sepse është frika brënga, dhe frika ta bën emocionin më të fort të ndjesisë e lumturisë. Dhe është diçka që ne nuk kemi forës të projektojmë, pra, këtë dojë të thosha. Pra, ne për shumë projektojmë karjerën tonë, ëndrat tona, se qëfar do bëhemi, e do mundohemi ta planifikojmë, atë ta zotërojmë, po momentin e lumëturisë ne nuk e zotërojmë do. E do të më prandaj themë që lumëturia është diçka që është e vështirë. Sepse në qofë se ne projektojmë gjithkohës, pra ato i gjyra që do bëhemë, edhe jemi të lokalizuar në atë, pa jo të vjenë. Ardita, cilat janë fotot e tua? Ndryshe nga jo që unë dëgjova, dhe ishte vërtet, jerë zagonisht e bukur emocionit të qëndrojt baba, emocionit të qëndrojt nën, emocionit të propozimit, unë nuk kam gjëra të tjera, po më qëta të njëri, unë për vete mbaj mënd, sepse duke qenë dhe pak nostalgjike për kohën, në vitin 94-95, bëhet një reklam në Mediaset, dhe kërkoheshin imazh, dhe duke qenë imazh i televizionit, zgjidhem nga një grup zviceranësh për të prezentuar sërish programin, filmin, dhe ndërkohë ishe me Monika Zgurën, që e përqafoj nëse në shikon. Misi, shqiptar, se përshë misi në në dekatës, ja të jeni të dyja, ua, Monika, edhe jemi në ambjentet e Mediasetit, kur ne gjëruam një reklam për keshin,
Do me thënë, në 94, 95, 95 Mediaset. Në Mediaset, dhe kjo ishte gjëja më e bukur, se të ishë në Mediaset, me një staf të tërë grupi italian, që mene edhe me kaqurelin tim, edhe më njërën sësi, po duke qenë personashe, dilja gjithdo ditë në ekranin e radio-televizionit shqiptar, ata pikërish më zhjodhën mua për qenë po prapë. Edhe isha me 10 prezentimet të ndryshme, me 10... veshje të ndryshme, dhe këthe mbaj si një moment vërtet të bukur në Milano, një gjë re. Sepse në ato kohë të ka dhuruar lumturi pa fund, sepse ka qenë një gjë e pa arritshme. E pa arritshme, me thënë drejtë, prekësh Mediasetin dhe punën atyre, kur ne ishim mësuar me kushtet e televizionit, pikërisht ata pan kushtet e televizionit këtu dhe tanë, është e pa mundur që reklama të bëhet në atë kërkesë që ne kishë dhe kure preka dhe kure pash, ishte vërtet një kënaqësi dhe kur jam kthyer sërish në Tiranë, dhe kur dilte reklama e Keshit asaj kohë dhe u prezentoja programin, totalisht e kuruar, si një zonjë vërtet, atëherë, se të jam shumë e vogël në fakt, ka dhe një foto tjetër. Njerëzit gabohen dhe shikonin, po ç'ne ti tani, ç'është ky film në këtë orë, mbas ditës, sepse filma kanë orën 8, janë në 10. Ja, kjo është prapë një backstage, a italiani, Andrea, është duke më regulluar flokët, sepse duhet në rosha, duhet të këte. A këtu më unika në kohë, në mirë, duke u qëllose me një gotë. Nuk e di qarë është. Foto të ralla edhe të pakta, sepse dhe atërë, në shkrepje mund të kishe. Pikërisht, dhe janë dhe të bukra, se flasim, gati 30 vjetë, Rudina. 30 vite për para dhe në ato vite Shqipëria ka qenë të mërësisht e varfër. Pikërisht, dhe prandaj duhet, prandaj dhe mua, prandaj dhe më gëndë të tonë në Mediaset. Dhe Mediaseti ishte një ëndër e paprekur, që ne e prekur. Që ka qenë një moment të kulminant profesional, të cilat edhe një e ngulkom që edhe puna, pak të nuk shumë përpërjetoj, ofron momente lumturie të jarë zakonshme. Unë ka marë momente shumë të bukur nga puna në përjetimet e mija të atyre viteve. Absolutisht. Quaj vitet të artë. E vërtet. Kene artë, jam kuriozit të shohë fotot e tua. Po dhe një, po. Kam zhjo një foto familjare. Ku jemi këtu? Po, në fëtërjesë. Po ti për pak paske shputuar nga NBA, ti u kishe të fitur në Hollywood. Po, pra. Që ka për të një serial aty, dhe fisa ato fotografi tipike. Ja me mamana, ti babajnë dhe Sonidën. Êshtë me vogullë aty, po si si jemi kombinuar, kuptat? Si ve kombinimi me Sonida me mamin, unë me babin, kombinimet. Shumë bukur. E kemi ndalë të foto Skënderbeu. Të fondë së Skënderbeu atërshë, po. Fondë tipike. Kjo është familja ku shkuam në Amerikë, të familja që shkuam në Amerikë në Arvada, Colorado. A ishte Native American Indian. Ishte Native American Indian, i shartuar, do më thënë Indian, buri, Pauli. Nësa Kathy ishte Fitzgerald. Ishte i Irlandese. Isha nën mosh, edhe isha... Pra, ti nuk je këtu në këtë foto? Jo, këtu nuk jam në këtë foto. Familja Amerikane që ka pritë. Këtu është Sonida, mami, babi, pastor i kishës, edhe doktor Petri që në ndimoj që të shkonim në Amerika të erën. E qartë. Që në mori, në gjithi familje, në gjithi bursat, në gjithi, kupton? Edhe atë është me shkrimin e doktor Petri. Tu është në Amerikë, kam dalë me doktor Petri në Febi Daosën. Febi Daosë është nga Nigeria. Kam qënë presidenti trupet studentori, studentave ndërkomtarë të universitetit. Në Ohari, Ohari Roberts University. Me doktor Petri, në mentorin tim. Aja është mentorin. Tu është me papën, ku erdi papën në Tiranë. Edhe ku moment i bukur shumë. Po, moment shumë i bukur, kam edhe shumë fotot tjerë me papën. Kam një seri fotosh me papën, se bisedova kokë më kokë 7 minuta me papën. E qëfar fotosh e këtu dhe janë shumë? 7 minuta janë shumë, po, më kokë më kokë. Folëm, unë i dhash një kartolin që e kështë shkrytë në italisht, e kështë shkrytë diçka atë, një mesaj për papën. Edhe i më foli për bashkjetin së fetare në Shqipëri e këto, se unë ishe sekretari për gjithëshëm i këshillin ndër fetare Shqipërisë. Edhe kur erdi papa ishe një nga njerëzit kytës që e sola papën në Shqipëri. Kam qënë 2007, 2007-2008, deri në 2018. Ka një sekretari për gjithë. Papa erdi në 2014. Po, kështu që paske... Po erdi, në 21 janarë 2014. Kontributë të rëndësishëm, që të është përblyer në futbare me takimin me vetë papa. Pa, se bashkëpunimin e bëri komunitetit katolik. Vatikani vetë, Holy See, do më thënë ambasadori Vatikani. Po, kanë kontribuar, se kam që sekretari për gjithë. I këshillin dhe fetarë që formuam këshillin për harmonin fetarë në Shqipëri. Absoluti, momente kulminante dhe këto, në jetën tënde profesionale, pa diskutueshme, dhe në gjithë rrugëtimin tënd. Bukur mirë, historitë bukura këto që dëgjojmë dhe që rrofehen këtu, pa diskutim, histori me energji shumë të mirë nuk diskutohet, sepse flasim për lumturinë dhe momentet të bukura që kemi përjetuar gjithsesi. Do të kemi një ndërprerje të shkurtër publicitare, do të kthehemi shumë shpejt në pjesën e dytë ku të ftuarit tan do të sjellin të tjera rrëfime nëpërmjet objekteve të tyre këtë herë. Kështu që mos u largoni, qëndroni këtu, edhe kthehemi shpejt.
Jemi kthyer, jemi kthyer në këtë pjesë të dytë me objekte të ndryshme. Un pak a shumë kam kuptuar se çfarë kanë sjellë të ftuarit tan, ndërkohë që për ju të dashur teleshikues do t'i zbulojmë njëri pas tjetrit. Është Elda e para, e cila ka bërë gati atë çantë me vetant. Kam bërë gati për të cilën na foli ai shumë në pjesën e parë. Që kjo është një çantë 50 vjeçare. Që ka shumë e bukur, duhet të thënë. Po, kjo ka ardhur në nëntor të vitit 1974, babai më ka sjellë nga studimet e tij në Kim. Si kurorëzim të dashurisë për nënën time, kjo çanta ka martuar mbi 40 muse. Vërtet. Po, ka energji e pa nga çanta. Kjo mbar një vlerë shumë të madhe. Ta prek një herë, ta kaloj gjithë me radhë. Po, një anë aty spirituale duhet ta prek pastaj. Po, patjetër, mbar një vlerë shumë të madhe shpirtërore sa nëna ime në momentin që ma dha në shenj mirënjohje, që e bëra gjyshe për herë të parë, për mua lumturia ka qenë dy fish duke pasur parasysh sa të shtrenjtë ajo kishte këtë në zemrën e saj. Po përveç objektit, unë dua të ndalem shumë shkurtimisht, sepse di... Tani, çantën ta kalon ty. Po, ma ka dhuruar mua në momentin që unë u bëra nën dhe ajo bë gjyshe për herë të parë prej meje. Kështu që çanta është e jotja. Çanta është e imja tashmë. Do ta vazhdosh ti. Po, do ta vazhdoj nuk ka ditë. Jo, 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 nuk e kam vënë tjetër. Unë dua të ndalem në një moment shumë të rëndësishëm të jetës time, e cili jeta mua në një moment shumë të vështirë më dha një leksion shumë të fortë për të kuptuar thellë në shpirtin tim se çfarë ishte lumturia. Para shumë vitesh, atëherë kur unë kam pasur vajzën vetëm një vjeç, unë kam bërë një aksident shumë të rënd automobilistik, prej të cilit mua më është dashur të qëndroj 14 muaj me paterica në të dyja duart. Wow. Dhe në momentin që mua doktori më tha që sot ishe patericën, ti mund të ecësh lirshëm, unë në fakt mendova që ai moment mua do më bënte shumë entuziaste. Unë atë moment do fluturoja nga lumturia dhe gëzimi. Por jo, nuk ndodhi kështu. Pse? Sepse unë kisha kuptuar që ajo çka unë kërkoja dhe dëshiroja me kaq ngulm dhe isha e etur për ta arritur, nuk më kishte bërë mua të lumtur. Mua më kishte bërë tashmë të lumtur gjërat e vogla që unë kisha vlerësuar dhe pse unë isha tashmë me patëricë për 14 muaj. Fakti që unë mund të udhtoja, fakti që unë mund të jetoja me vajzën time, fakti që mund të punoja dhe jetoja edhe pse në ato kushte. Dhe unë në atë moment kuptova që lumturia në fakt nuk është të kërkosh ato që dëshiron, por të vlerësosh ato që ke. Sinqerisht, nuk e kam të lexuar. Ju betohem me sinqeritet që unë këtë e kam të përjetuar. Dhe në momentin kur unë kam hequr padericën dhe kam ecur rrugës së Muslimshyrit me vajzën time, një vjeçare, më besoni, unë jam ndjerë si kur kam ecur në Champs-Élysées dhe kaluar Champs-Élysées. Shumë e bukur kjo histori, shumë e bukur. Fabiola! Unë e kam në dorë. Unaza, një unaz që shkëlqen që nga larë kështu. Që unë e kam në të tjerë, sa vajza. Apo të fëtuar të tjerë, sepse e kam gjithmonë në dorë, kështu që kjo është momenti, unaza propozimi. Unaza propozimi që ti ke marrë këtu në studio dhe sigurisht. Êshtë pa dyshim, që është tani ndodhë edhe që e heqë. Ka dhe periudha në njerë që harrit të vë, sepse her pas tjerët e heqë për arsye të ndryshme, kur duhet të trajtoj duart për shembull, por do të thonë nuk është se jam e fiksuar që në çdo ditë më mungon edhe nuk mund të rri dot pa e mbajtur, megjithatë është gjithmonë, pothuajse është gjithmonë. Është një moment që të kujton, një moment lumturie, një moment të bukur, një moment që ka ofruar shumë gëzim, emocione të rralla. Mirë, bukur. E kemi një plan të parë të Unazës, do të ishte hera e dytë në fakt si plani i parë i kësaj Unaze. Sepse një herë është dëruar 4 vite më parë dhe kur e ke parë dhe ti për herë të parë. Dhe ndërkohë 4 vite më pas e kemi sërish të Unazë që Fabiola e mba në dorë. Me Xhelili. Atëherë unë po vazhdoja të temën time, sepse unë kështu e kam kuptuar edhe formatin e emisionit, që edhe ky objekt duhet të kishte lidhje me atë ditën. Nuk e kam kuptuar që mund të ishte një objekt tjetër, por çfarë si ka. Pra unë, domethënë nga gjërat që vlerësova më shumë dje ishte një album i bebit, libër kujtimesh i fëmijës suaj gjatë vitit të parë të jetës. Okay. Domethënë, pra unë duhet të vazhdoj me temën time. Mund ta marrësh albumin ta tregosh për kamera. Pra unë duhet të vazhdoj, domethënë para lishte edhe me këtë dhe të them edhe ato idetë e mia. Pra, në rrasën e ka dhe në... A kripa nga kamera që të kemë... Për shumë, nuk e dhja të ndoshta një foto ku jemi... Kisa bukur. Ja, këtu për shumë, është ditlindja e parë. Dëmën është jemi të tre. Kjo është i printuar si albume, që po shikojun? Po. është i printuar, pra teksti është i printuar. Ndërko ju vetëm keni gjithur fotografit. Po, vetëm kemi fotografit edhe ato përmbajtjen që ka teksti. Pra doja të thosha, për para se sa të flasë për natyrën e këti albumi, që një nga mrekullit
që na ka dhënë Zoti për të përjetuar, është të shohim fëmijën ton duke u rritur. Do më thënë, vajzën time që e kemi parë, e kemi parë, po, e kemi parë, do më thënë, me eko, dhe tani ke mundësi ta shohim të rritur. E kupton, do më thënë, avantajë që kemi që të shohim një qënje që rritet, do më thënë, nga dita në ditë, kur ishte fëmije, shikoni me një intensitet më të madh, nuk e ndanim sytë asë njerë, pasaj më vonë, ndosha intensitet i ra, po jo fuqia. Dhe ndërkohë që rritet, kupton edhe sa shpejt ikën koha. Dhe sa shpejt ikën koha. Pra, kjo është një nga mrekullitë që, do më thënë, një nga kënaqësitë për përjetimin e një mrekullie që na ka dhënë Zoti. Tash ky albumi është dita e parë. Kur më propozuan për këtë, domthon për këtë emisionin, e mora një çik me kështu sepse un jam thënë ta thash. Edhe kjo është. Domethënë nuk e mora me shumë ashtu sepse tham, domethënë nuk jam ndoshta specialist për të fort për lumturinë, e kupton? Dhe kur po kërkoja këto objekte, kërkoja këtë dhe më thënë drejtë me emocionoj shumë. Kush mund të ishte specialist lumturies, si pas vendimit tënë? Ka të tjerë plot, ja për shumë, ishte mjeshtre. Falem dirë. Jo, oke, atër e kemi të mënyrë të shprehurit të ndryshme, do të artikuluarit atër. Falem dirë, pëse më, do më në apa këtë albumin, do shë nuk e dija që disonë të fare në shtëpi, dhe u emocionova, me thënë të drejtë. Sepse ka gjëra të tipit për shumë. Të ka frumzuar e gjithë kjo emocion, kjo ngjarje. Po tashti më ka emocionuar emisioni. Nuk të ka frumzuar të bësh diçka, ndoshta, në punën tënde të krijosh diçka me këtë lloj tematike? Për shembull, shfaqja që un kam bërë për këtë ishte shfaqja që pat erën e fundit nëna. Nëna, këtë emocion e fëmijës ka, domethënë ka të drejtë. Po ti si ke përjetuar atë momentin kur rriten fëmijët edhe marrin për gadera? Nuk e, domethënë ndoshta akoma është periudha. E mendon? Se s'ka ikur akoma. Në atë moment? E mendoj atë moment dhe ndosha unë një tek ata që e konsideroj si diçka normale dhe të natyrshme. Pra është momenti kur fëmijët rriten dhe fëmija ikën edhe do ta braktis folin familjare. Megjithatë nuk quhet, le të mos e quajmë braktisje, ë? Është një zhvendosje, po, ja vetë. Është ajo, është si thamë, është procesi i rritjes. Procesi i rritjes. Tash, cila janë disa gjëra që të më bën përshtypje mua këtu, për shembull, rutina nëse ka kohë. Tani kohën e kemi pak. Natën e parë që kalova në shtëpinë time, fjeta 3 orë. Mami dhe babi fjetën 1 orë. Mami më ushqeu 10 herë. Sigur, vajza në vitën e parë, po. Njeriu që i dhurova buzëqeshjen e parë ishte mami dhe babi. Njeriu që ja bëra për të parën herë me dorë, ja bëra për herë, ishte mami. Cila është fjala e parë që ka thënë? Ja, prit, se është edhe kjo, është edhe kjo. Tu ke një garë mes prindërve gjithmonë. Atëre. E para, ka qenë politikisht korrekt. Jo, e para tash, përpara se sa të them atë se cilat janë fjalët, do të them disa fjalë që i thoshe shtrëmbër, për shembull, e kupton? Celulari i babit. E kishte fjalën për celularin e babit. Ageca e babit. Gazeta e babi, Koqe Kaqi, kishte një lodër që ishte Kokë Kashta, dhe Koqe Kaqi, dhe fjala e parë që kam shqiptuar ishte mami babi, fjala ose rokja e parë që kam përdorur për të tërë mami, kjo së shumë reale, ma është e para, dhe ba ishte e ti. Të e keni redaktuar ju dhe rrugës, e keni redaktuar. Kalojmë tek Ardita, tek objekti që ka sjellë Ardita. Në fakt, duke gërmuar dhe unë si profesori, në gjëra tona nostalgjike, si jemi një prej tjetër, unë zgjolla ditarin e vitit 1991. Është viti i fundit i gjimnazit dhe kam nisur pikërisht me datën 31 dhjetor të vitit 1990, si një ditë e bukur e natës së vitit të ri, dhe pastaj ditari ka vazhduar nga data 1 janar deri në fund. Aty kam emocione. Pra për një vit të plot.
një vit të plot. Vetëm një vit. Po e mora nga data 31 dhjetori, vitit 1990 deri në fund të 91-shit. Wow. Pra, është viti imi fundit i shkollës. Me 30 dhjetor, 1990. 90 deri në fund të 30... Unë, natë që ti ne ke nisur ditarin, kam dalë për herë të parë në televizor. Wow. Ashtë pikërisht nata e ndrimit të viteve 90, 91, 31 dhjetori. Dhe ne Rudina të shikonim ty duke të aluruar në heshtje. Se ne e mi, ka qenë shkonim... ato vite që zinte kushdo në televizor dhe... Po, në kohën kërë në bënim spartakjada të këto të ishë për vit në atë kohë. Dhe unë të shikoja në heshtje, sepse dhe unë e kisha këtë ëndër... Jo, spartakjada të që më herë të këtë drejti se, për ato pa dola në televizor, vërtet. Shumë që këto janë... Në tregu pak ditarin se që ka shumë interesant. Dhe që, o, ditari, ja. E kam nisur, Ardita, viti Gjemeli, se kam qepe dhe shenje në horoskopë, binjako, dhe nisë me datën e hënë 31 djetor. Dhe këtu kam, kur e shletoja, me thënë të drejtën, se ishe vetëm i blok, dhe unë kam, ka shumë emocione, është pa fund. Dhe unë tu kam shkruar emocione nga më të ndryshme, dhe kur ju riktheva, tu ke dashurit e para, ke zhgënjimet e para, ke emocionet e fshehura, ke dëshirat, ke ato gjërat infantile të themi për kohën, dhe kur i rikthesh, naive sigurisht. Ti mendon pasaj, mendoj që kanë qenë emocione shumë të bukur nëse duam të bëjmë një paralizë me të sotme kur jeta është frenetike dhe mediat sociale tashmë e kanë futur në një krizë aspektit shpirtëror, emocional. Kështu që unë jam i çik nostalgjike, Rudin, dhe ti e di, dhe unë i rikëtere pas tërë emocion. Një maturant i si vjetë, ka shumë të e për informacion sot se sa një maturant jasaj kohë. Një maturant i ditë së sot, me nuk mund të ledzoj dhe nuk mund të shkruaj gjithë emocionet dhe tërëja, ka shumë. E jashtë dakon? Shumë që prandaj dhe unë e ruaj dhe... E ke ndarë me mikeshat e tua të atyre viteve? E kam ndarë me mishë të gjimnazit. Dhe kemi lënë që kur të rita kohemi, të sidhim ditarë dhe të fantastike. Moment shumë i bukur. Moment shumë i bukur. Gjenar, qëfar është ai qenus që ke të dorë? Diplomat të mija dhe të sonikës që morën në Amerikë, se të shia është mundet djerës. Po, sigurisht. Në fakt shpresa, po të më dhose shpresa, është një thënie biblike që thotë që vështirësia, ose endurance, në më thënë endurance, formon perseverance. Perseverance formon karakterin, dhe karakterin... Kalitja, jo s'ka kalitja. Po, kalitja, po. Perseverance ose durimin. Durimin e gjatë, afën gjatë, për patience, këmgullje, po. Perseverance, këmgullje. Dërsa, këmgullje, thot, formon karakterin, dhe karakterin s'jel shpresën. Dhe shpresa s'jel dukturin, shpresa e vërtet. Ta që janë momentet e vogën, janë gjithë momentet, po, momentet më kryesore për atë që i këshimon qëllim vetë, që dhe edukoheshim në Amerikë, në 95-ën, kur shkova unë atërën dhe motra erdi në 99-ën, erdi më vonë, si ishe më vogën, do më thënë, e këshim diferencë moshe 6 vjetë, ne arritëm atë dhe Sonita ka këtë qef, këtë qenushin, e ka shumë qef, sepse kishe 2 qenushin, ajo shpia familje që të regova unë, ata këshin në konë, timi këshin një qenush mini që shnauzër, që është Rocky. Nësa kur i ka unë, më vonë, edhe erdi Sonita mas disa vitesh, mas 3-4 vitesh, ato morën 2 mini që shnauzër, Bela Bear edhe... edhe Serafim, dhe Angjëli Serafim. Ishtë 2 minit që shnazër ti, edhe Sonita ishtë tisë të liqeni, i lante me shampur qenç, edhe i jep të ushqimin, i bënde këto. Edhe kur mora e këtë qenushin unë, që e mora për diplomim, ja dha Sonita se shkur, diplomohesh edhe ti nga rigenti, se bërë edhe rigenti me bursë 100% Sonita, e bërë online në Amerikën, kërë e rritu. Për t'i e gjurë pak malin, do shta. Ati bërë i shkollin e mesme në Amerikë 3 vjetë. Edhe shkollin e lartë dhe bërë i gjutë e huaja këtu të anglishtja, për interpretim për këthim. Edhe, ba se mërak, jo. Një medalje më duke duhet këtë aty për nështë. Po, po, medalje, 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 medalje. Ka marrë medalje tjere, do më thë në Amerikë, po nuk sola medalje dhe shkos, për të sola medalje në papës. Është diploma dhe shqenushi. Edhe kam lënë etiketën që ta kuptoshish për graduation. A, që të bërë që mos arrosh asnjere, për informacionin. Nësa këtu pas taj ka medaljën e papës. Kjo është medalja papës, që më dha papa. Fantastike. Nga dy kratë.
Edhe ka dhe një numër, që s'ka litur me numër për katës. Se ka numërin për katës, për shumë. Numër serie, pra. Numër serie, pa. Numër serie, pa. Unik dhe është vetëm yti. E cilit vit pra i vinde dhe njerë? Kjo është 21 janari 2014, kur erdi papa. 21 janari 2014. Publicitet, në pjesën e tre do të kthehemi edhe me atë momentin e shishëm duke gostitur miqtan, por sigurisht edhe për të bërë atë lojën e goglave. Në fakt është një lloj pyetësori tjetër, me pyetje të rastësishme që ju qëllojnë, edhe do të shohim se cila do të jenë përgjigjet tuaja. Kështu që publicitet, kthehemi shpejt. Jemi kthyer në studio me E gjatë, e gjatë, pa fare, pa fare. A do degustojnë dhe si do degustojnë? Kjo është ime, biolog tjetër, biolog. Për çfarë bëm shkollën? Për të punuar për shkollën. Për shtypjet, ne si po pres për shtypjet e kësaj pjate fantastike. Edhe shumë publik që kena punu, këtë punë jena po. Po pra, ekspert, kemi marrë ekspertë të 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 shtypjet sot. Nga restorant La Gioia, dhe unë ka meri muaj, shefin e restorant La Gioia, së mirë se erë dhe të falenderoj shumë e që një këtu. Mirë, të falenderit për këto pjata që duke shumë të shishme, sepse janë dhe shumë të bukur. Po, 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 jo është salata. Gjëra të mire gjëra të bukur, si ke gjithë këto batut, ke të ndërë shumë e bukur. Po, ta ma, po eksperienca. Dhe i përshtatet ka që mirë kësaj pjata, sot. Duke të shishme dhe bukur njëpostisht. Ka lezet. Ka lezet. Eri, çfarë është kjo pjatë që keni përgatitur? Atë, kjo është salata La Gioia. Salata që neve e pregatisim në La Gioia. Unë kam dërguar dhe recetën. Po, ja, e cilë me njerë dhe do t'a e shpjegosh pak si përgatitet, sepse me sigur janë visat duan që është një duket shumë e bugur, po është një salat shumë e thjesht, e cila ka karot, ka ginger, ka avokado, ka domate kubike, ka stravec kubik. Salsën e tonit e bëjmë shumë thjesht. Marim majonez, marim dhe ton, do më në gjithmon një ton të freske, ton konserv, që ka dhe atë lëngu në vetë, bëjmë një balancim mes njëra tjetërës dhe e blenderojmë në mikser. Atu nëzirëm salsën e, si që bëjmë salsën e qezarit për shumë ose gjitha më radhë, dhe thjesht i abim atë shien e tonit. Më pas vaj i krip, po, krijet një mas, vaj u liri i krip, piper, lëng limoni, erza, sa më shumë, majdanoz, kopër, rukula, brënda, do më që të ketë mundësi, do më në për, tani vjen dhe pjesa e pranverës, edhe neve kemi më shumë, sa më shumë perime, sa më shumë erzat mira. Karotën e presim kubike, e grim në rende, domaten e presim kubike, do më në gjitha. Oriz nuk ka? Jo, nuk ka oriz. Kiva ideja kure pash fillim? Jo, jo, nuk ka oriz, jo. Tjeshtë ajo, është ajo, është salca e bardë, do më që je pjesa e majonezës, pjesa e kësaj, që bën atë homogenizimin në gjithë salca, me gjithë produktet e tjera brënda. Vaj u liri, limon, kripe. Si qëhet? Ajo së qëhet salata La Gioia. Unë do e qëhet, unë do e qëhet, salc a la krem papa fare. Dhe nga sipër, pasi kemi bërë homogenizimin edhe marinojmë shumë mirë e provojmë, nga sipër i vendosim tulin e gaforeve, ose surimi nëse disa nuk e gjenë do të atë pjesën e tulit gafore, ose gafore të fresta kur kanë sezonin e tyre që ti pastrojnë se kanë shumë mund, mund të bëjmë edhe pjesën e surimi që bëjmë këto sushit edhe këto gjitha më rrë. Dhe me që janë produkte deti, sigurisht që shëshërojnë, po patjet me vera e barë. Pa tjetë. Në këtë rast me që është e letë, do të shkonë dhe vera e barë. Edhe gjitha. La Gioia, i shkoka dhe Po, ka lidhje, dëzim, dëzim, lumëturi, kështu që... Thelbi lumëturisë është gëzim. Nuk të gjerojtja vashë edhe në Shqipë, salat lumëturia, përse ne kemi fjallë Shqipë shumë bukra. Po, mi ka emri në restorantin. Ne, kemi bënë emri në restorantin, nuk e se... Lumëturia, e ka quaj dora e ka, bënë emri në restorantin. Ne, tjesht, për ato që se dinja për këthejmë në ndryshe. Falenderoj shumë, falenderoj shumë, falenderoj shumë, falenderoj shumë, falenderoj shumë, Mund të aprovojmë tani? Pa. Salatën La Gioia. Edhe jam shumë kuriozët të di edhe për shtypje tua, ja? Sepse duket shumë, shumë e shishme, fakt. Shumë e mirë, o? Mirë të marrë shpjata. Fantastike. Shumë e shishme. E prestot. Shih e freskot. E freskot. E freskot, e mrekullueshme. Ju lumë shiduart edhe njerë qunave të La Gioias edhe erit. Shumë e shishme. Shefi tonë. Që nga përgatit gjithmonë sajrë që vjenë në studion asilë pjata fantastike në fakt, që që e falenderojmë shumë. Ndërko, unë duat të vazhdoj edhe ndërko që ju shioni pjatat, unë duat të ndaj edhe goglat, që le të përfitojmë nga do pauzat, nga kafshata në kafshat, për të zjedhur nga dy gogla për se cilin. Le të përzijem edhe njëherë, nga dy sëpse nga dy pyetje, do t'ju takojnë.
Edhe Fabiola, nëse më ndihmon ta kalosh tek Meti Enën për të zgjedhur se cili goglat e veta, edhe për të parë se cilat janë pyetjet. Meritëm sepse jemi në pjesën e tretë dhe minutat më fa kanë ecur goxha shpejt. Mund ta lëmë aty mbi tavolinë. Jo të dyja me një herë, vetëm kur kemi radhën. Atëherë fillojmë Enda me pyetjen e parë tënde. Cila? Duhet ta hapim me një herë. Ja kur të vi radha, tani sa të vi radha. Atëherë, pyetja ime është, a do ta sakrifikoj lumturinë tënde për lumturinë e partnerit? Patjetër, unë gjatë gjithë jetës time e kam menduar lumturinë si diçka që duhet ta ndiej jo vetëm unë, por dhe si një mision. Duke qenë si një mision, lumturia është diçka tek e cila ne duhet të mbështetemi për të bërë të lumtur dhe të tjerët. Duke bërë të lumtur të tjerët, rrjedhimisht ne do të bëjmë të lumtur dhe veten tonë. Prandaj unë patjetër që do ta sakrifikoj lumturinë time për atë të partnerit. Bukur, kalem te Fabiola, pyetja Fabiola. Tre përbërësit kryesor të recetës suaj të lumturisë: respekt, durim, komunikim. Respekt, durim, komunikim. Bukur. Interesant durim. Me cila është pyetja jote? Për çfarë do ta pyesje sot veten tënde 99 vjeç? Zëre se të del për para vetja jote 99 vjeçare, çfarë kurioziteti ke ti për atë që të pret në të ardhmen tënde? Për vitet për para. A, për çfarë do ta pyesje? Për të ardhmen thua apo për të shkuarën se? Po të shkuarën ti e ke përjetuar tash. Ti me Xhelili 99 vjeçar di shumë gjëra në raport me ty që je tani apo jo. Pra, ajo e panjohura është pjesa që ke për para. Për çfarë do ta pyesje? Si do ta ndjehet veten? Si e ndjen veten tani që po i afrohesh ati urimit që në përgjësi është hipokrit u bëfë 100 vjeç. Sepse është afër 100 vjeç. Nuk është hipokrit, a i është një shprehje që jetovë shta më gjatë, sa më shumë. Po kush ronë 100 vjeç, shumë pak ronë njërë 100 vjeç. Në këtë kontekst është hipokrite, do më të ashtë më lërë të bëjnë qik avokatin e tjali. Po nuk është e pa mundur, kështë që urimi ka vlerë, nuk është e pa mundur. Pra kjo do t'i ishte pyetja. Si ndjen veten, si tani që të është realizuar urimi, që të është bërë do të ndihesh? Si mendon ti se do u bësh 100 vjeç? Kjo ishte pyetja. Si mendon ti se do ndihesh? Po këtu vetëm pyetje. I lumtur që arrite të 100-tave. Shiko, do ta them këtë me një është një poet i famshëm i cili rrojti afërsinë 100 vjeç. Edhe thoshte kështu, gjithë njerëzit thoshte kanë frikë se vdesin. Kurse un kam frikë se mos nuk vdes. S'ki frikë, mos ke frikë. Vetëm nëse bën poezi, vetëm nëse bën poezi të bukura, vetëm nëse bën poezi të bukura. Ky është rreziku thonë ti poetit. Po për poezi të bukura e ke vështirë desësh. Po, çfarë do të bënte të lumtur? 200.000 euro në bank apo një udhtim rreth botës? Sigurisht do zgjidhja udhtimin rreth botës, sepse nuk ka më bukur, unë vërtet e du ultimet, jere, pamarqenëse për shumë njerëz do duket ardhita e futë e kotë. Për ultimet është ushqimi më i bukur shpirtëror dhe hapja e mendjes më shumë dhe... Ndërka mund t'i fushë të bëjë një biznes... Po jo, nuk... Jo, shikoj, unë kam unë e kam qik tani se të thime rëzë vëndë shikë më vonë. Dhe që unë kam fobi, unë kam fobi lekun, kam një problem, nuk di, më kap ankthi me lekun. Me lekun, po, të shi... Oke, do është të temë tjetër pas ta. Po, nuk me kalë është një qikështu. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Më mirë të qaj në një Rolls Royce, se sa të jemi lumtur në një biciklet. Diti këtë shprehje. Ka thënë Patrisja Rexhani Guçi. Po për ju, si do të ishte? A, baba, një Rolls Royce elektrike. Jo me naftë. Pra, preferon më mirë të qasht në një Rolls Royce, se sa... Një pa lumtur. Se sa i... Se sa i lumtur në një biciklet, po me biciklet e kam provuar onë. Që sa do atë lumturin ashtu, vendon që më mirë të jesh duke vuajtur, po t'jesh të vuash brënda një rollsi. Me biciklet, kam pat një biciklet 10 speed bike, që ka qenë biciklet të këshu, që quet, këto qiklistash. Edhe u thoja me atë që i e vogull, me atë që shkoja ditë për tjetë. E qartë, po pyetjen e, kuptove pyetjen, sa jo thot unë, nuk duat t'jem e lumtur, thoshta, preferoj t'jem e trishtuar, po t'jem e pasur. Kjo është kuptimi i. E kuptaj, po, e unë me vërteta e vërtetës është shë. Unë e më knaqër asë me bicikletën, asë me Rolls Royce-in, e më knaqër me taksi. Oke. Praktik. Doa taksi. Bukur, kalëm e pyetjet të tjera, Elda. Komfortibilitet. Kujtimi më i lumtur në fëmirin të antë cili ka qënë. Duke qënë që unë fëmirin e kam kaluar në periudën para viteve 90, dhe do të ishte e gënjeshtër, mos të thoja që kujtimet e mija më të bukra janë të lidhura pak me anën materiale. Unë kam dashur shumë një lodër, për cilin babaj më kanë dhënë 2 ditë në radhë, nuk arriti ta blinte,
Dhe ku më erdhi surprizë që e kishte blerë në një rreth tjetër të njëjtën lodër, unë jam deri jashtë masës së lumtur. Ishte një lepurush. Atëherë pyetja ime e dytë është nëse do të kishte një shkop magjik që do të plotësonte një dëshirë për të të bërë të lumtur, cila do ishte? Dhe në fazën dhe në ciklin e jetës që unë jam në këtë moment, shkopi magjik do ta përdorej për një fëmijë. Për një fëmijë. Urojmë që të realizohet kjo dëshirë jotja me Xhelilin. Cila është pjata që ju ngjall kujtime të lumtura? Cila? Po për shkakun që kam përpara më solli shumë lumturi, me të drejtën. E shijova dhe më mua më bën akoma shumë emocion. Që thua bukur, super. Vazhdo me Ardita. Jo, mua më ka rënë pyetje. Kënga e parë që lidh me lumturin, cila është dhe a mund të na e këndosh? Pra, para në ndjetës, nga do festivalet që ndëgjeu, në kisha një këngë shumë të dashur të prashevi Simakut. E duam në kërin. Mosua prish një lumë të dia. E dia. E dashurin. As kërkush mos të afroj, se nana si u lejoj. Kjarë jemi gënardë. E imi ashtë qëfar emri mban lumëturia në jetën tënde? Pra qëfar emri mban lumëturia në jetën tënde? Më një fjalë, me një fjalë, një fjalë është Sonida. Sonida, e meritonte se të kishim këtu dhe përshëndesim. Se kur do na vini një herë të dy këtu nuk e di, po ngelet për një herë tjetër. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Ju uroj lumturi paçi pafund në jetën tuaja. Faleminderit dhe të zgjuar, kalofshi bukur. Vazhdojmë të shijojmë pjatën tonë ndërkohë që ju falenderoj dhe juve të dashurisë që qëndruat me ne sot. Ju përshëndes, do të jemi së bashku ditën e anë. Kalofshi bukur, gëzuar.